Zonja Zotri, tashmë ka ardhur momenti i intervistës me zotin Sherefidin Sheu, deputetin e Partisë Demokratike Anëtare në Komisionin e Ekonomisë dhe Financave dhe ish zëvendës ministrin e Financave. Zoti Sheu, mirëmbrëma, faleminderit që jeni në ABC News. Mirëmbrëma. Tashmë në fakt ne po bashkëbisedonim dhe vërtet po thoja se gjithë javën ka pasur shumë zhvillime ekonomike, ka pasur shumë lajme ekonomike, por një vëmendje e veçantë ka ndodhur pikërisht për shkak të tragjedisë që ndodhi ditën e hënë në Himare. Gjithë vëmendja e medias dhe gjithë opinioni publiku përqendrua atje, patëm dhe zhvillimet menjëherë pas të enjtes nisjen e negociatave për presidentin, kështu që besoj është momenti për të bërë dhe ne një analizë ekonomike, sepse ka pasur vërtet zhvillime interesante, duhet thënë gjatë kësaj jave. Unë do doja ta nisim bisedën bashkë me një pasqyrë tuajën fillimisht të situatës aktuale ekonomike financiare që po kalon Shqipëria dhe më pas do të kaloj në pyetje konkrete dhe në hapat konkret. Po, situata financiare duhet konsideruar e mirë për sa kohë që ne vazhdojmë që të kemi rritje fiskale, e cila është pasqyrimi rritjes pozitive ekonomike, sepse në këtë situatë që për hir të vërtet duhet thënë të turbull të ndërkombëtare, Shqipëria përsëri po mbijeton me tregus pozitiv. Dhe në tërsi ne shikojmë jo vetëm rritjen fiskale, por dhe tregusin e eksporteve dhe në përgjithësi, pavarësisht nga problematika, duhet thënë që ekonomia lëviz pozitivisht. Po, ju përmendët termin mbijeton. Në sens, pse e përmendët termin mbijeton? E përmend termin mbijeton sepse ne jemi mësuar që të shikojmë në Shqipëri rritje ekonomike 8%, rritje ekonomike 6%, rritje fiskale 14%, rritje fiskale 12%, dhe jemi në vitin e tretë ku e gjithë bota është në një situatë të turbull, do të thoja, ekonomike, me rënje të theksuar në disa vende, me ulje ngritje të dukshme në shumë vende të tjera që janë vende më të konsoliduar, ndërsa Shqipëria deri tani ka patur rritje ekonomike pozitive që në tërsi në këto 3 vitet e fundit ka qenë rreth 3%, që mund të konsiderohet shumë e mirë e krahasuar, po. E marrë 3 vite. Po. Duhet të konsideruar shumë e mirë krahasuar me ecurinë e vendeve të tjera, por për Shqipërinë dhe për atë që qytetarët janë mësuar të shikojnë në Shqipëri, konsiderohet një rritje e moderuar. Dhe kur thash po mbijeton, kisha parasysh faktin që në këto vite ne kemi parë ngjarje të paparashikuar edhe nga institucionet më të specializuara ndërkombëtare, kemi patur zhvillime të paparashikuara për vende që kanë qenë shumë të konsoliduara në vite, dhe natyrshëm pra mund të përdoret ky term për kushtet e Shqipërisë. Është qartë. Atëherë, duke qëndruar në kushtet e Shqipërisë, duke qëndruar edhe ju përmendët rritjen ekonomike, duke pasur parasysh tashmë muaj qershor është muaj i 6 dhe pothuajse bëhet gjysma e vitit, si duke 2012 a premton ose treguesit deri tani të 4 muajve të parë, sepse muaji i fundit muaji i 5 nuk është mbyllur. Po 4 muajt e parë a premtojnë për një rritje qoftë moderuar ekonomike ose jo, si paraqiten këto tregues? Po, unë e thash që në fillim dhe këtë kisha parasysh që rritja fiskale është treguesi më i pavarur, do thoja, sepse ai pasqyron çfarë ndodh në ekonominë reale, pra në atë që ne e masim me rritjen ekonomike. Dhe fakti që ne kemi rritje kundrejt vitit të kaluar, që lëviz në kufit nga 2 deri në 4% sipas llojeve të ardhurave dhe biles në disa lloje të ardhurave kemi rritje të ndjeshme siç është akciza, tregon që ekonomia reale pra është në trend pozitiv, por pjesa fiskale është në pozita akoma më të mira edhe për shkak të menaxhimit më të mirë fiskal që është bërë në këtë periudhë. Njëkohësisht doja të theksoja edhe faktin tjetër që krahas menaxhimit të mirë fiskal, kemi edhe një kujdes të shtuar për sa i përket rujtjes së parametrave buxhetor, siç është deficiti, shpenzimet buxhetore dhe treguesit e tjerë, sepse në 3 muajt e mëparshëm të këtij viti kemi patur një rritje të deficitit. Por kjo ka qenë për disa faktorë specifik, ndërsa
e vërteta ose puna lidhur me menaxhimin fiskal është më e dukshme në periudhën 5 mujore. Aktualisht, si paraqiten me deficitin buxhetor? Deficiti buxhetor ka patur një rënë të ndjeshme, sidomos në muajin maj, dhe ky tregon atë trendin normal, sepse këtë vit, së pari kemi patur një situatë të keqe energjetike në 4 muajt e parë, dhe kjo ka diktuar ndihmën e përkohshme financiare që qeveria i ka dhënë keshit, dhe nga ana tjetër kemi patur edhe disa pagesa që siç është bërë debatueshme edhe në media, ka qenë pagesa e helikopterëve që ishte një pagesë brenda parametrave buxhetor, por jo në trendin normal të tremujorit të parë, e cila nxiti këtë të ashtu quajtur deficit. Por duhet të kemi një parametër ose një standard për të bërë vlerësimin e qeverisë, që vlerësimi në fakt i buxhetit duhet bërë në nivel vjetor, sepse gjithmonë mund ketë oscilacione të tilla në periudha ose në muaj të caktuar për shkak të specifikave të shpenzimeve të natyrës së pagesave që bën qeveria, por edhe të zhvillimeve të përkohshme që mund ndodhin për shkak edhe të ndikimeve të krizës apo të vendeve të rajonit. Përsa i përket buxhetit të 2012-s, ne kemi një vendim tjetër të qeverisë shqiptare, sërish rritje pagash dhe pensionesh. Po. Sa i vuliçëm është ky vendim në këtë moment? Në fakt, dhe a e përballon dot buxheti? Po, ky vendim nuk vjet në diskutim fare për ballimin, sepse ky është një vendim i shpallur tashmë, por është në fakt një vendim që është marrë që në miratimin e buxhetit, sepse në politikat e buxhetit të vitit 2012 është parashikuar edhe rritja e pagave dhe pensioneve. Dhe tashmë qeveria vetëm se po e zbaton atë, dhe fakti që po e zbaton është një provë tjetër që ecuria e buxhetit është brenda atyre parametrave të parashikuar ose shumë afër, do të thoja, sepse në fakt për të vërtetës ka një mosrealizim të vogël në të ardhur, por që ai nuk është i konsiderueshëm për të ndryshuar politikat, sidomos këto që kanë bënë me pagat dhe pensionet. Aq më tepër duhet kemi parasysh që pagat dhe pensionet jo vetëm që kanë qenë politikat parashikuara, por edhe fondet përkatëse për mbulimin e efektit të kësaj rritje janë të parashikuara në buxhetin në formën e një kontingjence. Mosrealizimi i saj do të kushtohet vetëm në rast të përkeqësimit të treguesve buxhetor, por fatmirësisht, ne jemi në parametra normal dhe në një ecuri shumë afër asaj që është parashikuar. Atëherë, duke u nisur edhe nga fjala e fundit e juaj, por edhe nga dy vjetët e fundit, ju thatë që jemi shumë afër asaj që është parashikuar, pra pa, në buxhet. Ndërkohë, dy vjetët e fundit, në Mosgaboj, është ripar. Kemi pasur një rishikim pa të buxhetit rreth muajit qershor në Mosgaboj, ka qenë pra qershor në 6 muaj ripar. Qershor korrik finalizohet, po fillon. Po, dhe kemi parë një rishikim të buxhetit. Këtë vit, a do ta kemi sërish një rishikim të buxhetit për 6 mujorin e dytë, nëse mund ta themi, për 2012? Po. Besoj që duke pasur parasysh treguesit, sigurisht. Besoj që do ta kemi jo vetëm për fakt të treguesve, por ky është një proces normal buxhetor. Të gjithë vendet dhe Shqipëria kanë parashikuar në ligjin e menaxhimit financiar dhe të sistemit buxhetor rishikimin në mes të vitit, dhe kjo është e diktuar nga analiza e vetë e curisë buxhetit, sepse edhe në kushtet kur nuk ka mosrealizime, gjatë vitit mund të lindë nevoja për rialokime në varësi të e curisë treguesve të parashikuar, ose edhe të ndryshimit të prioriteteve në procesin e zbatimit të buxhetit. Pra nuk duhet paragjykuar modifikimi apo ndryshimi i buxhetit në mes të vitit. Pra është një standard i parashikuar në ligj. Pastaj për masat e rishikimit dhe natyra e rishikimit kanë të bëjnë me ecurinë ose me përkeqësimin e situatës. Si është bërë dhe parashikimi? Po, natyrisht është edhe cilësia e parashikimit dhe duhet të rikonfirmoj që për vitin 2012 kemi patur një rishikim ndryshe nga tendencë e zakonshme, sepse, si që tha, Shqipëria ka provuar që të ketë rritje të ndjeshme ekonomike, 6-8%, dhe rritje të ndjeshme fiskale në periudën 2005-2009. Në basë këtyre viteve, ne kemi patur rritje të moderuar dhe praktikisht duhet thënë që nuk u reflektua me njëherë kjo në buxhetin e shtetit, sepse shpresohen atë
rritjen e viteve të më pashme dhe parashikimet kanë qenë jo në ato nivele, por relativisht më optimiste. Relativisht më optimiste. Kështu që në bas 2 viteve të një rritje prej 3-3.2-3.4%, këtë vit u konsiderua dhe efekti i krizës së fqinjeve dhe rritja fiskale ka qenë rreth 8%. Që kjo rritje bazohet në një rritje ekonomike në kufit të ekonomisë reale 3-4%. Pra, është shumë afër realitetit krahasuar me 2 vitet e më pashme. Dhe në këtë kuptim, rishikimi i buxhetit, unë besoj që do të ndodhë, por nuk do të jetë në përmasa që do të përmbys tregusit e miratuar tashmë në buxhetin e vitit 2012, përveç se disa rregullimeve. Edhe amortizim i të ardhurave që ne shikojmë në këtë moment, nuk është i ndjeshëm, pra është rreth 2-2.5 miliardë lek. Ai besoj që do të kompensohet me të ardhurat e privatizimit, që deri tashmë kemi një privatizim të ndodhur, që është, jo, është bërë praktikisht privatizimi i hidrocentralit të Lana Bregasit, që shkon rreth 2 miliardë lek. Kështu që privatizimet e tjera pritet që jo vetëm ta kompensojnë këtë efekt, por edhe ta tekalojnë. A pritet këtë privatizime tjera në këtë kohë krize? Pra flasim krizë globale, ja? Natyrisht që pritet, sepse ka, natyrisht ka interes, sepse momentet e krizës janë momentet më të mira për investitorët, sepse blejnë relativisht më lirë, por në kushtet e Shqipërisë, jo vetëm që ka interes, por besoj që ka dhe motiv që biznesmenët të vinë, sepse nuk bëhen privatizime të zakonshme, kemi privatizime sektor strategjik, si që është kompania Alpetrol, e cila përveç aseteve zotron edhe një pjesë të fushave të naftës dhe është sitush një privatizimi kombinuar. Pra shitja aseteve së bashku me të drejtën e koncesionit për shfrytëzimin e disa fushave të caktuara, njëkohësisht kjo paketë është plotësuar dhe me disa elemente të tjerë që lidhen edhe me koncesionet të mëpashme, si është ushtrimi i të drejtave për arktimin e tatimit mbi fitimin nga kompanitë të cilat kanë kontrata koncesioni. Dhe kjo besoj që do ta bëjë më tërheqëse këtë paketë privatizimi. Dhe njëkohësisht, fakti që është një sektor strategjik dhe ka disa dhënat e tjera, që Shqipëria është një vend naftë mbajtës, besoj që do të ketë interes. Mundsoj realizimin me sukses edhe të kësaj pakete privatizimi. Zoti Sheho, unë në fakt më lindi pyetja duke u nisur edhe nga ato çka ju deklaruat për sa i përket të ardhurave fiskale për tremujorin e parë, nëse mund ta themi në këtë formë. A ka ndikuar dhe më kujtuar që në fund të muajit mars përfundoi edhe ligji i faljeve, ose ashtu quajtur amnisti, që nuk u bë dot amnisti për shkak të votave të opozitës dhe u bë vetëm një ligj për faljet. A ka ndikuar kjo? Ky ligj a ka ndikuar? Ky ligj nuk ka patur ndikim të ndjeshëm për hir të vërtetës, përveç pjesës qytetarëve që ka të bëjë me legalizimin e vlerës së banesave të tyre. Po, vazhdon deri në qershor në mos gaboj. Po, do, jo, do vazhdoj deri në gusht. Pra deri në gusht, po. Dhe pjesa e biznesit nuk ka qenë ndjeshme, kështu që po ta shikosh në raport me tregusit buxhetor, ka patur ndikim, por ndikimi nuk është i ndjeshëm. Është qartë. Mirë, atëherë ditën e djeshme, në mëngjes u zhvillua edhe një seminar, një takim në kuadër mes bizneseve të Bashkimit Evropian, në kuadër të muajit evropian, por edhe pas marrjes së presidencës së radhës për herë të parë nga Shqipëria të Këshillit të Evropës, një takim të bizneseve dhe duke pasur parasysh këtë takim dhe edhe thirrjen faktikisht që bëri kryeministri Berisha biznesmenëve shqiptar për të bashkëpunuar me bizneseve e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Unë do doja t'ju pyesja ju se çfarë avantazhesh ose disavantazhesh do të ketë biznesi shqiptar në rrugën drejt integrimit e evropian, por edhe tashmë që Shqipëria ka për 6 muaj presidencën e radhës së Këshillit të Evropës. Në radhë parë unë dua të theksoj atë mesazhin më të rëndësishëm që dha kryeministri dje, që është forcimi partneritetit me biznesin. Sidomos në periudha krizash, partneriteti është më së i domosdoshëm. Pra, qeveria
në çfarëdo situate, biznesi duhet ta konsideroj partner, por në mënyrë të veçantë në periudhat e krizave, sepse biznesi përbën motorin e zhvillimit të ekonomisë. Kështu që ky mesazh është shumë i rëndësishëm, sepse për hyrje të vërtetës, duhet thënë që kriza siç ka ndikuar në të gjithë sektorët, ndikon edhe në zhvillimin e biznesit ose në të bërit biznes, sepse praktikisht ajo që quhet kërkesa agregate ka ndryshuar për shkak të ndryshimit të vendimarrjes së konsumatorëve. Në Shqipëri është një karakteristikë që tregon një potencial të madh, por që ndikon në momentin aktual në zhvillimin ekonomik, që është rritja e ndjeshme e depozitave. Rritja e ndjeshme e depozitave do thotë që kursimet e shqiptarëve po rrin me një anë. Nuk po shpenzohen, nuk po konsumohen, nuk po lëvizin. Përdoren. Pra është një potencial i pa përdorur. Dhe ky potencial i pa përdorur natyrisht që do të reflektohet tek biznesi. Së pari në atë që quhet rritja e moderuar e kërkesës, sepse praktikisht nuk ka rënje të kërkesës, por në raport me periudhat e mëpashme kërkesa rritet me ritme më të ulta. Dhe së dyti, parat të cilat duhet të qarkullohen, ndryshe mund të ishin investuar dhe të ishin shoqëruar me rritjet e kapitalit apo të investimeve në ekonominë reale. Kështu që këto i përdora vetëm për ilustrim. Po. Pra, për thënë që duhet të kuptojmë që biznesi ka probleme. Atëherë, biznesi në këtë kuptim ka nevojë për mbështetje. Dhe kjo mbështetje, përveç se prej qeverisë dhe prej sistemit bankar, përfshirë bankën qendrore, nuk mund të vijë prej qytetarëve, sepse vendimet e qytetarëve janë të pavarura. Sigurisht dhe është, kryesisht është konsumator. Po. Dhe ky partneritet, pra, u dëshmua, ose u deklarua nga kryeministri, dhe në vazhdim pritet që të demonstrohet me veprime praktike. Konkretisht, çfarë veprime praktike mund të merret, sepse patëm edhe një deklaratë më falë të kryeministrit që në 2013 do të ketë një barë muturit fiskale. Në fund, madje të fjalës së tij, kryeministri tha. Dhe u duart rokit nga gjithë biznesmenët pranishëm. Çfarë do të thotë kjo? Kjo duhet parë në dy këndvështrime. Deklarata e drejtë për drejtë e kryeministrit tha që masa shtrënguese që do të marrë qeveria, sepse jemi në një periudhë krize globale akoma, kështu që qeveria po operon në kushtet e krizës, siç e thamë, në kushtet e rritjes së moderuar ekonomike dhe fiskale, nuk pritet një ekspansion i madh fiskal. Por kryeministri bëri një deklaratë që është shumë e rëndësishme që nuk do t'ia transferoj barrën biznesit. Dhe e para, biznesi është i sigurt që nuk do të ketë rritje fiskale si së ndodhë zakonisht në periudat e krizës ose të fazës së ngritjes ekonomike. Pra, rritje takseve shikohet si një ndër ato mekanizma për të kryuar më shumë hapsir për rritjen e stimulit pra, ekonomik. Pra, jo se do të ketë ulje, po se do të ketë rritje. Po, përse për këtë pjesës publike. Por, jo, desha të them janë të dy aspektet. Në Shqipëri, përsëri, qeveria po konsideron dhe ka filluar të identifikoj edhe mundësit e ulës taksave. Këto duen parë në dy aspekte. Aspekti parë është pjesa e drejt për drejt fiskale. Përsëri ka hapsirë dhe do të konsiderohen si taksat që kanë të bëjnë me taksat e punës, sepse këtu ka hapsirë më të madhe, por njëkohësisht do të konsiderohen edhe elementë të tjerë fiskal që kanë të bëjnë me taksat e drejtë për drejtë ose me kostat e shërbimit të biznesit. Kështu që së pari pritet që të rikonsiderohen taksat që kanë të bëjnë me kontributet e sigurimit shoqërore, por gjithmonë kjo është në varësi edhe të realizimit ose të ecurisë po të 2012 kontributeve të vitit 2012. Pra, efektet ose politikat e zbatuara në vitet e mëparshme për uljen e kësaj takse duhet të ndjehen nëpërmjet rritjes së ndjeshme ose rritjes së asaj që ne quajmë baza e tatueshme dhe baza e tatueshme krijon premisa për rritje të mëtejshme sidomos natyrisht që ka hapësira dhe ka një objektiv
afatmesëm, i cili do të realizohet noshta në vitin e ardhshëm ose noshta në dy vitet e ardhshme, që është barazimi i kontributeve midis punëdhënësve dhe punëmarrësve. Zoti Sheu, ne kemi sipas statit, Institutit të Statistikave ka një rritje të numrit eksporteve të madhrave made in Albania, po? Dhe në fakt ju përmendët edhe eksportimin e energjisë elektrike. Ti ndajmë në dy pjesë, shumë shkurtimisht, sa ndikon rritja e eksporteve dhe ulja e importeve, se kemi pasur një ulje e importi, paktën sipas të dhënave më të fundit dhe kronikën që ne transmetuam pak më parë, kryesisht janë minerale, tekstile, materiale, të cilat janë më të eksportuarat, por eksportet made in Albania a ndikojnë dhe si ndikojnë? Natyrisht që eksportet duhen parë në dy plane. Në tërsi, rritja e eksporteve tregon që kemi një rritje në ekonominë reale, sepse në qose nuk kemi rritje ekonomike, nuk mund kesh rritje të eksporte. Anë tjetër, pastaj është që rritje e eksporteve është rritje e konkurrueshmërisë, jo thjesht ekonomisë shqiptare, sepse ka një raport i cili ngatrohet nga një herë, që thuhet është rritur konkurrueshmëria, kur konsiderohet ambienti i bërjes biznes në Shqipëri. Mm-hmm. Pra në këtë raportin e konkurrueshmërisë që përdoret në gjurmë e përditshme, ose falë në vlerësimet e institucionet ndërkombëtare, kjetë parasysh ambienti ekonomik që ka krijuar qeveria përsa i përket konkurrueshmërisë. Pra, zbatimi i rregullave të tregut. Nësa tashmë në rastin e eksporteve kemi një konkurrueshmëri të bizneseve me bizneset e tjera. Dhe kjo është shenja, po, natyrisht jashtë Shqipërisë, dhe kjo është shenja më e mirë e forcës ekonomike të bizneseve shqiptare. Më tej ju përmendet edhe energjinë, edhe energjia natyrisht që duhet parë në dy këndvështrime, sepse e para është një mall strategjik, dhe që për hir të vërtetës në këto 4 muaj siç e përmenda na ka kostuar ne, sepse qeveria ka nxjerr disa para nga buxheti përkohësisht dhe ja ka dhënë kompanisë elektroenergjetike. Po, për të bler energjinë sepse u deklaruan atëherë pra tha po, dhe eksporti i energjisë do të mundsoj kthimin e këtyre parave në buxhetin e shtetit dhe atë që diskutuam në lidhur me rishikimin e buxhetit tashmë ne do të shikojmë rishikimin jo më të lidhur me krizën ose me efektin e energjisë, por thjesht për ecurinë ekonomike dhe të treguesve fiskal. Pra, mund të zëvendësoj ky eksport i energjisë atë çka blem, po themi? Eksporti zëvendëson dy fish. Së pari, njëherë mbush gropën që është krijuar deri tani, dhe së dyti, duke shitur më shumë, do të sjellë më shumë të ardha në buxhet në formën e tatimit mbi vlerën e shtuar dhe të tatimit mbi fitimin që vetë derth kompania elektronikë keshi pra. Por energjinë me që e përmendëm, unë dua ta risjell në vëmendje që energjia, siç po e shikojmë, që edhe në një periudhë të mirë Shqipëria ka një avantazh sepse eksporton energji kur pak vende në rajon eksportojnë energji. Dhe energjia përbën mallin strategjik të Shqipërisë dhe një ndër motorat e zhvillimit të ekonomisë shqiptare në të ardhmen dhe do të jetë ato që janë proces hidrocentrare, të cilët janë qindet ca koncesione. Do të jetë rregulluesi më i madh i balancës llogarisë korrente që quhet ose të bilancit tregtar ose valutor të Shqipërisë, sepse duke eksportuar njëkohësisht ne jo vetëm sjellim të ardhur në buxhet, por njëkohësisht sjellim edhe të ardhur në valutë që kontribuojnë pastaj në parametrat e tjerë siç është forcimi i lekut dhe i treguesit e tjerë ekonomik, monetar dhe fiskal. Atëherë zoti Sheu, kemi edhe pak minuta në dispozicion dhe unë dua të konsumoj dhe dy momente. Një tjetër zhvillim, duhet thënë i kësaj jave, ka qenë dita ente, ka pasur debate në parlament pikërisht për ligjin për akcizën. Po. Shumë shkurtimisht për gjithë qytetarët se nga debatet, nga diskutimet ishin më shumë debate politike sesa teknike, përfunduan ato në parlament. Unë isha vetë në transmetim dhe i ndoqja dhe për hir të vërtetës dhe unë më shumë u ngatrova sesa e kuptova se për çfarë ishte konkretisht ky ligj. Mund të thoni me pak fjalë çfarë ishte ligji për akcizën, çfarë do thotë ky? Pohimi juaj në fakt më bën të ndjehem keq sepse unë dhe disa kolegët mi përpiqemi që të ruajmë një balancë midis debatit politik dhe atij profesional, por fatkeqësisht në seancat tona parlamentare humbet kjo pjesë, jo se nuk prezantohet, por
anashkalohet sepse aty u dëgjua taksa e shesht, aty u fol për tatimin progresiv, gjë që s'kishet bënd e fare me akcizën, dhe për këtë arsye unë bëj këtë deklarat, por e vërtetë e kësaj takse është që ligji që miratuam ne nuk kishet bënd as pak me taksën, sepse kjo është një taks tashmë e vendosur prej vitesh, dhe ligji nuk bënd të ndërhyrje përves disa përmirësimeve në vetë akcizën, duke e përshtatur atë me standardet të bashkimit europian. Pra, në tërsi, kjo ishte një ligj që synonte rregullimin e procesit të administrimit të kësaj takse dhe për hir të vërtetës e afron këtë proces me atë të bashkimit europian. Akciza për qytetarët është një takse e cila nuk ndjehet shumë, sidomos në shtresat që janë me të ardha me të ulta, sepse zakonisht kjo aplikohet mbi mallra të caktuara, që dikur quheshin mallra luksi, po tashmë ato nuk kualifikohen të tilla, sepse përdoren gjërësisht, por konsumohen më shumë nga bizneset, nga kategoria e popullsisë me të ardhët lartë dhe ato me të ardhët të mesme. Sepse aplikohet mbi naftën, aplikohet mbi alkoolet, aplikohet mbi cigaret. Këto janë malla tipike të ku përdoret akciza. Nuk do ndikoj akciza. Pra, qytetarët nuk kanë pse të ketë si fare pavarësisht nga zhurma që bëm ne atje. Por përse përket bizneseve, kjo është një taks ose ligji, ishte shumë i rëndësishëm. Sepse ka bërë disa përmirësime të ndjeshme. Përmirësime të ndjeshme në raport me atë që ka biznesi ka paguar deri tani, është se deri tani aplikohet sistemi i pagesës para dhënje. Futja e mallrave me akcizë në dogana shënonte edhe momentin e pagesës akcizës. Nësa tashmë ky ligj ka sankcionuar që pagesa akcizës bëhet në momentin e faturimit ose të shitjes mallit, pra në momentin kur biznesi arkton ose është në momentin kur po arkton të ardhat nga shitja e mallrave. E dyta, zëvendëson paradhënien me garancinë. Por në komisionin tonë është bërë një përmirësim i ndjeshëm i ligjit, që propozimi ishte që akciza zbatohej 100% në përvlerën 100% të mallit, tashmë ne kemi vënë deri në 100%, që përkthehet nga 0 deri në 100%. Pra bizneset që nuk kanë risk, bizneset që kanë marrëdhënie normale, bizneset që konsiderohen të rregullt në raport me sistemin me pagesën e detyrimeve tatimore, mund edhe të mos paguajnë fare. Kështu që kjo është faktikisht një temë vetë që do të një emision vetëm, ndoshta për të sqaruar dhe ligjin praktikisht për qytetarët. Po, zotë Shehu, unë ju falenderoj sepse minutat tona që kishim dispozicion kanë përfunduar këtu. Ishte vërtet kënaqësi që patëm studio dhe faleminderit për gjithë sqarimet që bët për opinionin publik dhe besoj ishin të nevojshme sepse kishte, siç e thash, ishte një javë e ngarkuar dhe me zhvillime ekonomike dhe ishte e nevojshme për të sqaruar disa momente dhe për të kuptuar më mirë se ku ndodhet edhe vendi ynë në krahasim me këtë krizë globale. Unë kisha edhe shumë pyetje të tjera, por nuk kam mundësi të konsumoj. Faleminderit, ishte vërtet kënaqësi. Faleminderit për ftesën. Zonja dhe zotërisht me deputetin e Partisë Demokratike dhe antarin e Komisionit të Kuvendor të Ekonomisë dhe Financave, zotin Sherefedin Shehu, me cilin bashkëbiseduam rreth zhvillimeve ekonomike e financiare kryesisht të vendit tonë, ndërsa tani për ta mbyllur kemi edhe një tjetër material që do të servirim, siga dhe rikthehemi sërish.